të rëndësishëm të transformimit të klinikës së urologjisë me rrëth 1.2 milion euro investim, pasi që për rrëth 20 vjet nuk ka pasur investime, por ka pasur vetëm degradim të kushteve si për pacientët, ashtu edhe për mjekët e për infermierët. Unë duke ju falendëruar drejtorit të klinikës Petrit Nura, kisha knaqësinë që të shoh se si këto 9 dhoma me nga 30 shtetër i kanë kushtet moderne, gjë që është tejet vendimtare, si për shërimin e pacientëve, ashtu edhe për kujdesin profesional të cilët të japin me përkushtimin e tyre maksimal të gjithë mjekët dhe infermierët. Se cila dhomë e ka klimatizimin qendror, e ka furnizimin me oksigen dhe e ka mundësin për ta thirrur në çdo kohë infermierën prej shtratit ku ndodhet pacienti, dhe në të njëjtën kohë ka edhe riparim tejet të rëndësishëm të toaleteve, me që rast e kemi edhe një shtesë për personat me aftësi të kufizuara. Pra nuk mjafton spitali, klinika të jenë godina, ato duhet të jenë vende që japin shpresë për pacientët për shërim të shpejt dhe të plot. E falenderoj ministrin Arben Vitia, drejtorin e SSKUK-s Elvira Azizin dhe dy deputetët të cilët na janë bashkangjitur sot, doktor Haxhi Abdylin dhe Fitore Pacollin. Pra jemi këtu që të shprehim falënderimin dhe mirënjohjen e thellë për të gjithë juve, doktor, infermiere e infermier, për punën e palëshme të pakursyer që bëni, dhe ne kemi për obligim që t'ua krijojmë kushtet edhe juve, por edhe pacientëve, në mënyrë që ata të cilët janë detyruar të vinë këtu të dalin sa më të gëzuar e sa më parë. Faleminderit shumë. Dhe fjallë, ndoshta, ka disa muaj që kemi pas një takim, ndoshta ma shumë me stafin e klinikës urologjisë, ku stafi më pa të reguar brengën që klinika e urologjisë në blokun operativ është klinika me kushtet më të këqia, sepse nuk është investuar asgjë për gati 20 vite. Dhe atëherë atë që ju pa ta thënë, kërkoni, dhe shfrytëzoj rastin këtu me i falenderue të gjithë profesionistët pa dallim shëndetësor në këtë klinikë, mjek, specialist e infermier, të cilët kanë kërkuar në mënyrën më të mirë dhe rezultati sot që po e shohim është merit e kërkesave dhe punës së tyre. Du t'i falenderoj për angazhimin që e kanë dhënë edhe në kushtet jashtëzakonisht të këqija më herët para se të bëhej ky investim prej 1.2 milion këtu, dhe një herësh të paralajmëroj se një javën tjetër do hapen edhe sallat operative të urologjisë, dhe në këtë mënyrë klinika urologjisë nga klinika më problematike në aspektin infrastrukturor në blokun operativ, po bëhet klinika model në ÇKUK-ën. Dhe njëkohësisht kjo na mundson neve që modelin që e kemi bërë në këtë klinikë për arsye të arkitekturës së krejt blokut operativ dhe kirurgjisë në total, ta replikojmë në muajt e arshëm edhe në klinika tjera, të cilat nuk janë keq si që ka qenë klinika urologjisë, mirë po natyrisht ka nevojë që të modernizohen për hir të pacientëve, për hir të stafit, që të kenë më kushtet mira për të vepruar dhe për pacientët natyrisht që të kenë ambiente më të mira për të shëruar. Faleminderit. Kryeministër, cili është raporti yt me amerikanët, sepse ka vlerësime që më shumë po i besojnë presidentes për bashkëpunën sa me juve? Këtu jemi në klinikën e urologjisë. E kam përshtypjen që nuk ka lidhje kjo me klinikën e urologjisë. Pas këtu si kryeministër, pas këtu do të shkoj në Malishev, atje do të vizitoj një fermer jashtëzakonisht të suksesshëm. Kam përshtypje që nuk ka lidhje as me të. Pas ditë do të kemi një mbledhje të qeverisë, e mbase atje do të mund tjetë vendi për pyetjet e tjera. Urime edhe një herë, urime edhe një herë për këtë përurim të klinikës së urologjisë të transformuar në mënyrë rrënjësore e moderne. Faleminderit.